Hajde doli, jem, kanë zhe planin për futbol që e ki. Për të drejten, mu futbolin me të pa gjatë së më pëlqen. Hajde, do të mi qitë një katë të lejtor që që donë. Futbolin të në herë! Cili trener me logik modeste e thot që futbolin do në fuqi? Tana edhe një tre pak ma largë. Ty bënë djejtë e bo mira si e të bo poshë zëtin. Futbolli luhet me brylla. Me brylla don has. Hajt, cili, cili. Mourinho? Pa, qysh pa t'kojtohen se. Ta na edhe një tre halo pak manat. I që topin me top është kalaj, di edhe one. Pa top, hajde. Qysh mëna pa top duhet? Un pa top nuk di, nuk muj. Me më thonë me aj, pa top, une pa top. Me më thonë aj, hes me kry, une me kry. A di beshfar roge mje pa i muhe? Ja, ma mirë je, a pe dani banone! Rëmës bërtit për hikë më shumë, për hëpinak!